Gjatorve të para të mëngjesit të kësaj të hëne në vendin ton bëritën rreth 150 refugjatë të tjerë afgan, disa prej të cilve u strehuan në qytetin Studenti, në Durrës dhe 111 prej tyre në një hotel luksos në Shëngjin. Rreth 111 refugjatë afgan kanë zbarkuar prej mbrëmjes së kaluar në qytetin e bregdetar të Shëngjinit, duke u akomoduar në një nga hotelet më luksoze të këtij qyteti. Ata nuk dinë ende se sa do të qëndrojnë pikërisht në këtë resort, por ata gjatë ditës së sotme kanë thyrë perimetrin e sigurisë duke dalë në shititore apo në plazhin e Shëngjinit. Shtetasit afgan do të qëndrojnë për një periudhë të gjatë në hotelin e Shëngjin, ndërkohë që do të kenë të garantuar sigurinë dhe të gjitha kushtet e tjera të jetesës, përfshirë edhe shërbimin mjekësor. Ndërkohë, ndonëse për lëvizjen e tyre është vendosur një perimetër sigurie, duket se refugjatët e akomoduar në Shëngjin nuk i kanë rezistuar dot plazhit në këtë zonë, ku shumë prej tyre dolën më mëngjes herët për të bërë shëtitje buzëdetit. Një studente 19 vjeçare nga Afganistani foli për mediat duke treguar peripecit e ardhjes në Shqipëri dhe dëshirat që ka për të ardhmen. Do të qëndroj 2 ditë këtu. Tani ndihem e sigurt, kam ardhur me familjen, të afërm dhe miq në Shqipëri. Ne ishim të mbyllur në aeroport përpara se të vinim në Shqipëri. Kur u larguam nga Afganistani, qëndruam fillimisht në Dubai dhe më pas u nisëm për në Shqipëri. Jam 19 vjeç. Tani do të shkoj në universitet për marrëdhënie ndërkombëtare. Nuk kam shumë informacion për Shqipërinë. Është hera e parë këtu. Populli juaj është shumë i mirë. Ky është kontingjenti i parë që është akomoduar në hotelet e Shëngjinit, pasi në ditën e vijim pritet të vinë edhe të tjerë refugjatë afgan.